Rozana u fut të më ndihmoj mua. Kupton ç'po të them? Rozana u fut të më ndihmoj mua. Po pse kështu po Rozana u fut të më ndihmoj mua, moj. Ja tani, Rozana u fut të më ndihmoj mua. Dhe unë po bëj pjatat për ty. Gjithë javën kam bërë pjatat për ty. Jo, gënjen, gënjen, mashtron, mashtron. S'të kam hedhur poshtë. Jo, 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 po mashtron. Po mashtron, po mashtron. Jo, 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 jo. Jo, jo, unë tërë javën jam fut në kuzhinë se nuk futesh ti. Se nuk futesh ti. Dhe thua po të hedh poshtë për Rozanën. Jo, Rozana u fut, Rozana u fut të ndihmoj mua. A, tani, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Të lutem, o, jo, jo, bravo të qoftë ty. Je pa mashtrusha në kështu, ma Bravo të qoftë ty. Që ke thënë të ngacmu Xheni, Kam je bërë pa tërë javën pjatat për ty. Dhe thua më poshtë për Rozanën. Je pa fytyrë. Ama, Je të mësu, lutem tani. je mësu jashtë aty me të thënë teze me të ngacmu. lutem. Unë kujt i them teze nuk i ngacmoj. Shpifse. Po çej, ça, ça Shpifse, i bë, ça janë këto që mashtruse. thua, mo, Valbona. Hajde të keqen tani, hajde të keqen. Ik bë shoqëri me Gretën.